Bonjour à tous. Ça do të spjegojmë ngjyrat në frëngjisht, pra les couleurs, les couleurs, sheni pra les couleurs, le do të les couleurs, janë ngjyrat. Sheni në pjesën e majtë keni për shembull se çfarë ngjyre përcakton. Blanc, blanc. Për shembull, j'aime la couleur blanc, më pëlqen ngjyra e bon. Orange, rose, vert, vert. Pra, jo munduar t'ju shkruaj në emrin e djathtë se si lexohet tamam frëngjisht, po prapërsisht ashtu lexohet. Orange, rose, vert, vert. Marron, marron, pra marron është ngjyra gështënje. Noir, noir. Kemi thënë që o i në frëngjisht lexohet si wa, noir. Jeune, pra a u lexohet si o, jeune. Jeune, rouge. Sheni për shembull në ndonjë ndeshje futbolli e keni jeune, carton jaune edhe rouge. Pra, kartoni i verdh dhe i kuq. Bleu, bleu. Keni pra si y dhe e, bleu, bleu. Violet, violet. Dhe në fund të keni pra gris. Mund të mërë një për shembull në ndonjë shembull në ndonjë shembull, për shembull, duhet të dini që në frëngjisht ngjyrat ndonjëherë edhe ndryshojnë, për shembull, nëse kemi një emër të gjinisë, për shembull, nëse themi frëngjisht j'aime la voiture verte. Nuk mund të themi j'aime la voiture verte. Nuk mund të themi për shkak se la voiture, emri la voiture në këtë rast është e gjinisë femërore, atëherë edhe edhe ngjyrat në këtë rast përshtaten me emrin. Dhe po nëse themi për shembull j'aime le camion vert, atëherë mund të ndodhë kjo për shkak se është i gjinisë kamioni, pra është i gjinisë maskullore, ndërsa voiture është i gjinisë femërore në këtë rast. Për shembull mund të marrni çfarë do shembulli dhe duhet mund ta shënoni si rregull ngjyrat pra përshtaten me sajet e emrit. Nëse emri është i gjinisë femërore, atëherë merr një e. Propa, për shembull, sikur kjo vert, e kam ulur vert. J'aime la voiture verte. Për shembull, mund të merr një edhe ndër një shembull tjetër. La pomme est rouge, për shembull. La pomme est rouge. Është e kuqe. Apo la pomme est verte. Mund të thuani mulla është e kuqe, apo është e verdhë. Nuk mund të thuam la pomme est verte. Për shkak se la pomme është e gjinisë femërore në këtë rast. Për shembull, nëse dëshiron të thuash, mund të thuash j'aime une pomme rouge. Dua një pomme të kuqe. Apo mund të thuash për shembull, më pëlqen ngjyra bleu. J'aime la couleur bleue. Apo rouge, j'aime. Pra, kaq për ngjyrat në gjuhën franke. Mund t'i ushtroni këto ngjyra pra bazike dhe në shihemi ose dëgjojmë në mësimet e radhës në frëngjisht.